Unë kam ardhur sot këtu në këtë sallë për të përfaqësuar mendimin e Partisë Demokratike të Kosovës dhe për të shpjeguar qëndrimin pse ne nuk marrim pjesë në këtë seancë dhe pse për ne kjo seancë është jokushtetuese. E para, nuk e di, kryetar, nëse ka kuorum, nëse janë 61 deputetë në këtë sallë, megjithatë ta verifikoni ju. Kjo seancë do të mbahet mend në historinë e Kosovës si seanca në të cilën të gjithë ne, kryetari i Kuvendit, deputetët e Vetëvendosjes, qytetarët e Kosovës, çdokush në këtë shoqëri e di që është e paligjshme dhe jokushtetuese. Asnjë vend nuk mund të mbajë seancë, nuk mund të mbajë seancë Kuvendi i Kosovës, një Kuvend nuk mund të mbajë seancë pa zgjedhur Qeverinë. Mos u ngut, se një jam, kështu që sot duroni pak të flas edhe unë, se një jam prej PDK-së. Nuk ka asnjë vend tjetër në të cilin... Të shfrytëzoj kohën time, prit! Kolegë deputetë, qetësi ju lutem! A mund të krijoni kushte të mbaj fjalimin? Unë e mbaj, ju nuk ma diktoni qysh e mbaj unë fjalimin. S'mund të ma diktoni fjalimin, unë e mbaj fjalimin që dua unë. Ma lejon Rregullorja. Zoti Gruda, vazhdo me fjalimin, për shkak se nuk dëgjohet jashtë. E kuptoj, po... S'mund të flitet në këto kushte kur të gjithë flasin përnjëherë. Në rregull, vazhdo. Asnjë Kuvend, lejoni ta shpjegoj ligjërisht. Asnjë Kuvend, dhe nuk kam ardhur të bëj propagandë politike, kam ardhur ta shpjegoj ligjërisht. Në asnjë vend nuk lejohet që një qeveri, një Kuvend të mblidhet dhe të trajtojë çështje të tjera përveç zgjedhjes së Qeverisë. Midis konstituimit të Kuvendit dhe zgjedhjes së Qeverisë nuk lejohet të mbahet asnjë seancë e ndërmjetme për asnjë çështje. Kjo është praktika e derisotme parlamentare e Kosovës dhe është një standard i njohur në mbarë botën. Në mbarë botën, nuk ndodh asnjëherë. Tani po i kthehem çështjes së rendit të ditës, i cili është propozuar. Rendi i ditës i propozuar sot është formimi i komisioneve parlamentare dhe miratimi i disa projektligjeve. E para, për të treguar që kjo seancë ka logjikë, si mund të formohen komisionet parlamentare kur nuk është definuar kush është pozita dhe kush opozita në këtë vend. Se komisionet themelohen mbi bazën që njëra parti merr një anëtar komisioni sipas opozitës, njëra sipas faktit që është në pozitë. S'ka Kosova opozitë dhe pozitë sot. S'mund të formohen komisione parlamentare. E para. E dyta, miratimi i projektligjeve. Qeveria jonë është qeveri në detyrë, jo qeveri në dorëheqje. Unë e kam këtu me vete Ligjin për Qeverinë. Neni 31 thotë që Qeveria në dorëheqje thotë nuk mund të paraqesë në Kuvend projektligje. Dhe, po ashtu ky ligj thotë që këto kufizime, neni paragrafi 5 i nenit 31 thotë vlejnë edhe për Qeverinë në detyrë, këtë Qeveri që e kemi ne. Pra, nuk mund të procedojë ligje në Kuvend. I vetmi përjashtim, i vetmi përjashtim bëhet për Qeverinë në dorëheqje, thotë ka të drejtë të propozojë Ligjin për buxhetin në Kuvend. Kjo nuk është qeveri në dorëheqje, kjo është qeveri në detyrë. Përjashtimi vlen, zoti Murati, vetëm për qeverinë në dorëheqje, jo qeverinë në detyrë. Unë do ta lexoj, meqenëse ka nevojë ta lexojë, thotë: Përjashtimisht, pra nga ajo e mospropozimit të ligjeve, Qeveria në dorëheqje ka të drejtë t'i propozojë Kuvendit miratimin e buxhetit të Republikës së Kosovës. Kaq e thjeshtë, Qeveria në dorëheqje. Pse? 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 A do ta lexoj paragrafin 5? Mirë, ministrja e Drejtësisë, ish-ministrja e kërkon. Kufizimet e përcaktuara në këtë nen vlejnë edhe për Qeverinë, siç është përcaktuar në nenin 28, për Qeverinë. Qeveria, aty flitet për Qeverinë në detyrë, mos i përziej. Shiko, unë jam i bindur që ti nuk e di çka është Qeveria në dorëheqje dhe çka në detyrë. Mos më ndërhyj! Mos abuzo me detyrën! Mos abuzo me detyrën! Je nënkryetare e Kuvendit, unë jam deputet, unë po mbaj fjalë, s'e kam me ty debatin, e kam me qytetarët e Kosovës. Prandaj, ju s'keni të drejtë të propozoni ligj dhe ka një arsye pse, që po e shpjegoj pse është kjo kështu. Sepse, kur Qeveria është në dorëheqje, Kuvendi që e ka zgjedhur atë Qeveri vazhdon të ekzistojë dhe ka lidhje legjitimiteti midis Qeverisë në dorëheqje dhe Kuvendit aktual. Ky Kuvend, të nderuar kolegë, nuk ka asnjë lidhje me qeverinë ekzistuese. Kuvendi që e ka zgjedhur Qeverinë nuk ekziston. Ai Kuvend i takon historisë. Nuk mund të vini këtu. Qytetarë të nderuar që na shikoni, Për ta ilustruar këtë, çka nënkupton kjo? Kjo nënkupton që kryeministri Kurti, të cilin unë e kam përballë këtu në rreshtin e parë dhe ministrin e Financave, po do të dalë këtu, të propozojë Ligjin për buxhetin. Edhe të shkojmë nja pesë hapa dhe të ulemi e të votojmë si deputetë për këtë ligj. Nuk mund të ndodhë kjo. Nuk mund të ndodhë kjo. Është absurde. E ndalon ligji, po e ndalon edhe logjika. Nuk mund të vijë këtu z. Kurti ta propozojë ligjin, z. Murati, edhe të ulen në rreshtin e parë të Kuvendit edhe të votojnë. Nuk mundesh! Thjesht nuk mundesh! Dhe, argumenti i fundit. Për juve, z. Murati, Gjykata Supreme, që vlen për krejt Qeverinë, ka nxjerrë vendim. Ka thënë nuk keni të drejtë të qëndroni ministër. Ju po e mbani në mënyrë jokushtetuese funksionin e ministrave, kryeministrit dhe deputetëve. S'mund të mbani funksione të dyfishta. S'mundeni, thjesht. Se e keni, ky ligj edhe Kushtetuta që është në fuqi e ndalon këtë. Nuk mund të luajmë ne një teatër të absurdit ku ju bëheni herë ministra, herë kryeministra, herë deputetë. S'mund t'i luani të gjitha funksionet. Fakti që keni thirrur një seancë në orën 11:00 të miratohen këto ligje, tregon që në orën 12:00 jeni dorëzuar për Glauk Konjufcën. Se po të bëhej kryeministër Glauk Konjufca në orën 11:00, në orën 14:00 do të ishte seancë kushtetuese. Jeni dorëzuar. Pra, s'mund të zgjidhet. Dhe, unë po ju them diçka. Ju do të hyni në histori të Kosovës si partia e vetme që dështojnë dy kandidatë për kryeministër. Në këtë Kuvend s'ka njeri tjetër që ka marrë mandat prej shefit të shtetit të Kosovës, prej presidentes, presidentit, edhe ka ardhur e ka dështuar. Do të bëheni partia e dytë. Unë nuk mendoj që ata që ju kanë votuar kanë pritur të silleni kështu. Edhe unë kërkoj, unë kërkoj si deputet i këtij Kuvendi, jam betuar ta mbroj Kushtetutën dhe ligjin, në emër të atij betimi, të ndërpritet, kryetar, kjo seancë edhe të mblidhemi në seancën e orës 14:00, se kjo është një seancë komplet jokushtetuese. Ajo për çka kam ardhur unë sot është sepse nëse deri sot kam besuar që ndonjëherë s'e keni ditur, ndonjëherë e keni bërë për motive të caktuara, sot të gjithë e dini që kjo seancë është jokushtetuese. Të gjithë! Edhe çdo qytetar që na shikon e di, se çdokush e lexon këtë tekst. Çdokush! Edhe nënkryetarja e Kuvendit që reagon, edhe ministri i Financave reagon, e dinë. Po ju po doni të tregoni sikur jeni të interesuar t'i mbroni qytetarët e Kosovës dhe kjo seancë është fushatë elektorale për zgjedhjet. Po, do të ketë zgjedhje të reja. Mos e përdorni Kuvendin të bëni fushatë. Ky vend s'është për fushatë. Qytetarët e Kosovës duhet ta dinë që nëse do të kishte vullnet prej kësaj qeverie, do të gjendej zgjidhja për nëntë muaj, e nuk do të lihej në ditën e fundit. Nuk është, nuk e keni hall interesin e qytetarëve të Kosovës. Nuk e keni hall. Kështu nuk, kjo është sjellje përveç jokushtetuese, është sjellje jopolitike. Sjellja politike do të nënkuptonte ta njihni rezultatin e zgjedhjeve. Ju nuk e keni fituar shumicën. Nuk e keni fituar shumicën për ta bërë vetë Qeverinë. Nuk e keni fituar. Ky është realiteti. Sa më parë që e njihni këtë realitet, më mirë për juve, më mirë për Kosovën, më mirë për të gjithë neve. Sa më parë që e njohim këtë realitet. Kështu që, për fund, për ta mbyllur, do të mbahet mend ky Kuvend për dy gjëra: për, siç thashë, për dy dështime të kandidatëve për kryeministër dhe për këtë seancë që është komplet jokushtetuese, që e dini edhe ju. Shpresoj që zgjedhjet e reja të prodhojnë një shumicë tjetër, një shumicë e cila në rend të parë e respekton Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Duhet ndërtuar një shumicë që ka forcë të bëjë Qeverinë e Kosovës. Faleminderit shumë!